dhe kur arrin letrat e Ubu Ubejde dhe e hap letrën dhe gjen në të Bismillahirrahmanirrahim, prej emirit muslimanve Umar ibn al-Khattabit, nëse letra tyë të arrin, nëse letra tyë të arrin në mëngjes, mos të nxan mbrëmja por nisu të on, dhe nëse të mrin në mbrëmje, mos të nxan sabahu agimi por nisu drejt meje në Medinë. E kam një hall të madh dhe kam nevoj për tyja e Ebu Ubejdete, wassalamu alaikum. Kohën e Umar ibn al-Khattabit radiallahu anhu, ma konkretisht në vitin 18 hijri, Allahu i madhruar e dërgon një smundjen gjitse një murtaj e cila e godet zonën e Shami Sherifit Palestines, dhe në atë vend kishte mira sahab e pejgamberi alaihis salam, veç kishte paralajmëruar se nuk do të bëhet kiameti pa dërguar i madhi Allah epidemi dhe smundjen gjitse, e nuk shkoi kohë e gjatë pas vdekjes së Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, pra ma konkretisht në kohën e Umerit, e Allahu dërgoi këtë smundje, këtë epidemi e cila po i golltitë dhe po i përbi bini me qindra dhe me mira njerëz. Omeri radiallahu anhu, i mërzitur dhe i shqetsuar e i brëngosur për krejt musliman, sepse ishte i pari i tyre, por o brëngos edhe më shumë, kur e kujtoj se në mesin e atyre sahabëve të mëdhej, atje në Shami Sherif, është edhe Ebu Ubejde të bënul Gjurrah, kës sahabi i mërekull shum, eminu hadhihi l'umme, besniku i këti ummeti që shëka quajtor pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e që të njëjtën ko ishte edhe komandant i forcave muslimane në ish perandorin bizantine, e Omeri me të dëgjuar se u përhap kjes mundje fatale, e shkruan një letër dhe e dërgon me emergjencë në Shami Sherif, dhe kur arrin letrat e Ubu Ubejde dhe e hap letrën dhe gjen në të Bismillahirrahmanirrahim, prej emirit muslimanëve Umar ibn al-Khattabit, nëse letra tyë të arrin, nëse letra tyë të arrin në mëngjes, mos të nxan mbrëmja por nisu të on, dhe nëse të mrin në mbrëmje, mos të nxan sabahu agimi por nisu drejt meje në Medinë. E kam një hall të madh dhe kam nevoj për tyja e Ebu Ubejdete, wassalamu alaikum. Ebu Ubejde kur e lezoj letrën tha, e kuptova qka pëdon emirul mu'minin, por jo, vallah, a i pëdon me mdal para kaderit madhit Allah, azze u gjel, pastaj e morë një letër dhe jashkru, dhe pasi i dha selam i tha, une jam një ushtar prej ushtarve të muslimanve, jam një musliman prej muslimanëve, jam në mesin e ushtarëve të mi, nuk dua të largohen prej këti vendi derisa i madhi Allah të vendos me kaderin e ti se çka do të veproj. Kur të vjen letra ime të lutem ty e më mfal dhe më lejuar me qëndruhe në Sham në mes ushtarëve. Erdhi letra Omerit radiallahu anhu dhe e lezoj letrën me një frym, e janisi pokon e pokon, e nuk po mundet me undal, deri sa ju ajen sy duke kajtur, shokt e vet po i thojnë, ja emirel mu'minin,
a mos ka vdekur Ebu Ubejdete? Tha jo, por ajo është në prag të vdekjes, sepse e kuptoj që nuk ka shpëtim prej asaj epidemie, për deri sa aji nuk ka prënu e me lëshu atë vend, e me ike me ilan u shtart, o me erit po i dhimet shumë, aji burë i madh, andaj edhe po kanë për te, dhe tha nuk ka vdekur, por është në prag të vdekjes, dhe subhanallah, nuk zgjati shumë kohë, dhe Ebu Ubejde o smue, prej murtaje si kurse muslimant e tjerë, dhe kore pa vetën se erdhe në prag të vdekjes, e afrej burat e mdhej, në mesin e tyre Muadh ibn Gjebelin, në mesin e tyre Fadl ibn Abbasin, dhe shumë të tjerë, dhe ju tha o ju njerëz, unë po ju këshiloj. Mos e lëni namazin pa fal, la ilahe illallah, gjithmonë vasijeti i muslimonëve për ata që i kanë lanë mas tyne, ka qenë namazi vëllëzër muslimon, andaj edhe juve, nëse ndjeni se po ju vjen vdekja, porosin e parë dhe të fundit e vladve t'ju dhe familjeve t'juja t'juja lënja namazin mos e lëni. Namazin mos eleni, namazin mos eleni për izet zotit, namazin falne o ju musliman, jepne zëqatin, agjirane Ramazanin, duhuni me zveti, ndëgjani dhe respektani parin e ju, dhe dine o ju musliman, se nëse dikush për jush vazhdon të jetoj, edhe një mi vjet, komi ardh një dit, ku ka me arë në kitë vend që erdha unë, o Muadh, që dhe falja namazin muslimonëve, wassalamu alaikum, dhe këto ishin fjalët e fundit të Ebu Ubejdes, dhe nuk shkoj gjatë dhe erdhi kërhama e vdekjes dhe vdic a i bekuarë. E Muadhi radiallahu anhu o quë dhe o afali muslimonve namazin, pastaj afali namazin e gjenazes e Ebu Ubejdes, dhe po i thët shokve të vetë me lëtë në sy, o shok të mi, po e varosim sëtë një burë të madhë, wallahi që nuk ka tjetër posti, nuk kam pa njeri si kurse Ebu Ubejde, ma largë gjunaheve, ma largë gjunaheve dhe ma këshilë dhenës i mirë për musliman, por kjo është caktimit madhët Allah të bareke wa ta'ala. Po vëllëzër musliman, Omeri kajti për Ebu Ubejden, Muadhi kajti për Ebu Ubejden, kajten njani për tjetrin, nuk ishin vëllëzër nga nana dhe nga baba, nuk ishin vëllëzër as nga njëherë edhe nga fisi dhe kabilja, por ishin vëllëzër nga dinit madhët Allah, azza wa jall, e vëllazria për hatërt madhët Allah, është më e madhe se çdo vëllaz një lak tjetër. E qysh mës me kajt për Ebu Ubejden dhe mës mu mërzit për te, kur pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem e kishte dashtur shumë dhe kishte përgëzuar për gjennet duke qenë i gjallë.